E drejt, ju do i bashkoni ndërko protestës e të hënës, apo protestoni në Pogradec? Unë jam bashkuar para 2 ditësh një protestat të firur nga familjarët ku motra e të ndjerit bërë deklaratën që ju përmëndët, dhe do të bashkojmë do të thirje të familjes e të ndjerit si qytetar i këti qyteti i lindur dhe i rritur këtu në një bashkëtes të paqët me këdo, dhe që çdo ngjarje tillë të nën këtë paqe mes nesh, të nën atë paqe për të cilën Pogradeci njihet kudo, veçë për të mbrojtur këto vlera të këtij qyteti të mrekullueshëm, ku sot do duhet të ishte kryefjalë turizmit elitar këtu në kryefjalë të kronikës së vet, për shkak të kësaj ngjarje. Ende kam dyshimet e mia për protestën e firur nga të hënë për të qenë deri në fund të sinqert me ju, sepse në radh park nuk dihet saktësisht kush organizon, dhe kam përshtypjen që e organizojnë partitë të reja të krijuara kohë të fundit në një showment vetëm që përpiqen të përfitojnë edhe nga gjëra të tilla. Unë theksoj do i bashkoj vetëm atëherë nga kjo studio më duhet të pranoj se nëse ishte politika ajo që evidentoi sinqarjet dhe i dha peshën e duhur, duket se po politika është ajo që po krijon dasi edhe mes personave, në këtë rast qytetar sikur se ju, që të kërkojnë zgjidhjen e një kauze kaq të madhe apo jo. Po, po e theksoj, unë do të jem pjesë e çdo bashkimi njerëzish të thirrur nga familjarët. Nëse Skedilajdi dhe unë mendojmë ndryshe, kjo është demokracia, ne kemi dhe respektojmë mendime ndryshe të njëri tjetrit, por nuk dua ta paraqitoj dhe protestën. E rëndësishme është që njerëzit të reagojnë në fund të ditës, të bëhen bashkë, sidomos për çështje të tilla kaq. Por ju keni frikë se i çoni vota partive të reja. Zoti Dhuli, ju? Jo, nuk është ky problemi edhe një herë. Kam frikë që gjithçka do të kanalizohet tek aktrimi personazheve të caktuara të shfaqur së fundi në jetën politike. Mendoni njësoj zoti Dhuli? Ky është mendimi im personal. Patjetër. Si fillim do të jap një përgjigje për atë pyetje që i bët Gentit në lidhje me procesin gjyqësor. Nga eksperjenca ju garantoj të dyve që një proces gjyqësor me kaq ngarkesa publike dhe mediatike e ka të shkruar fatin e vet. S'ka gjyqtar dhe prokuror në Shqipëri që guxon të dalë kundër opinionit publik në këtë rast. Gjyqtar dhe prokuror të Shqipëri bëjnë dhe gafa duke bërë populizëm, pra si thua, duke marr masave më të rënda për çështje të caktuara kur ato kanë ngarkesë mediatike, jo më për një rast të tillë. Pra fati i rastit në fjalë është i shkruar në momentin që mediat zgjodhen të merren me të, pra ku çështja u bë publike dhe mediatike. Unë s'kam asnjë dyshim për këtë dhe nëse do të kishte unë një kontakt me familjarët, do t'i çfarë mund të kushtellosh atyre në këtë moment apo çfarë mund të sugjerosh atyre. Kjo duket e rëndë, zoti Dhuli, se duket sikur dënimin po ja jep media. Media thjesht po i jep zë gjithkujt që drejtësia të vihet në vend. Kjo është e gjitha. Erion, media ka bërë zbulimin e ngjarjes, ka bërë, si thua, shkërmoqjen e ngjarjes fije, ka përfunduar dhe procesi gjyqësor. Ma beso, ta them këtë nga eksperjenca ime. Nuk kam asnjë dyshim për këtë, do të jemi këtu dëshmitar për ta diskutuar. Në rast sa për protestën. Sigurisht që unë do të shkoj në protest në një farë mënyre, jo thjesht për krimin që ndodhi, sepse unë protestoni më bind që krime në një shoqërinë si e jona do të ketë gjithmonë, dhe unë nuk jam as naiv as hipokrit të besoj të kundërtën, por do të shkoj për çfarë pasoi krimin. Ajo që pasoi krimin në bindjen time është më e rëndë. Pse? Se ne na iku një jetë, po duke pas makinacione të tilla, ne mund të na ikim jetë të tjera. Mundet që larg qoftë, po njëri nga ne të tre që jemi këtu nesër bëhet viktim, për shkak se shteti në një moment caktuar bëhet palë me krimin. Ky është problemi, pra, kjo është arsyeja pse unë do shkoj nëse protest. Nuk do t'i prish pushimet e mia për parti politike të caktuara. Mua dhe Gentin asgjës nuk na ndan gjë, nuk na largon gjë nga Partia Demokratike në këtë rast. Unë do shkoj në protest thjesht si irritim personal, edhe profesional patjetër, që shteti nuk mund të bëhet më pal me një kriminal, sepse nëse sot ishte Egli, nëse para disa ditësh ishte Egli në Pogradec viktima, në një ditë tjetër mund të jetë Skerdi, Genti apo Erioni, si thua, viktimë e një shteti që është bërë njësh me krimin dhe nuk ekziston më ajo fije e holl që gjithmonë diskutohet mes juristëve apo kriminologëve, që shteti duhet të jetë përballë krimit. Tu bërë palë, për këtë arsye do të jenë protestë, dhe kjo nuk besoj që ka ndonjë qasje politike për te reagimit qytetar. Sigurisht, unë do doja që në shesh atë ditë të ishin qindra mijë qytetarë, sepse në këtë moment
ne shohim që dhe Edi Rama vet i ka dalë në mbrojtje krimit, i ka dalë në mbrojtje institucioneve, i ka dalë në mbrojtje krimit institucioneve ti, pra çfarë ka bërë policia më pas. Dhe sigurisht që kjo është dhe i protest kundër ti, në mënyrë absolute.